Panoorin po natin ang full performance ni Miss Globe 2021, Maureen Montay. Tregoj një histori interesante me Filipinët. Momentalisht kam shumë punonjës nga Filipinët në biznesin ku jam. Janë shtuar në fakt në Shqipëri. Kur parë zonjushën thash, s'ma pas kanë sjellë, ma pas kanë futur kur kanë sjellë. Duhet zgjedhësh më mirë ende. Duhet të flas me agjencin. Here we have the top 5 of the Miss Globe 2021. Congratulations! The Miss Globe 2021. Are you ready? The winner of the Miss Globe 2021 is... Miss Philippines! Congratulations! The Miss Philippines! The new Miss Globe! Here we have our crowning moment! Miss Philippines! Here we have, wait for the crown! From... a special moment. Miss Philippines. Sana po ay nagustuhan nyo ang ating video at huwag nyo pong kalimutang mag-like, subscribe at hit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga i-upload nating mga videos.